Mendje programin e Lidhjes Demokratike të Kosovës në 2019 ka qenë pjesë e programit reciprociteti. Ne nuk kemi pas qëllim të vendosim reciprocitet pa u dakordua. Nuk shkruan ç'është në program. Jo, jo. E pas ketë gënjy elektoratin 2019. Jo, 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 jo. Për çështën e reciprocitetit ne ata nuk kemi pas ndërmend të vendosim sepse kanë qenë kërkesa tjera që janë lidhë me reciprocitetin. Kërkesat nga ona e palës serbe. Dhe në rrasë se ata nuk i përmbushin ato kërkesa, atëhere do të vendoset reciprocitetin. Ne nuk kem premtu që do të heqim këte edhe do të vendosim me njerë reciprocitetin. Në programin që verizës është koqe e qartë, më thonë është dokumenti fundit që e keni votu bashkë me ministrat e kryeministrin e vetë vendosis, në të cilin thoni që reciprociteti, madje reciprociteti atëherë është lidhë si zëvendësim për taksën, më shumë se sa me gjithë që tjetër. Tash mund të ketë pas diskutime që përthun jo, ato nuk i dim, për që ka është në letër është që reciprociteti do të zëvendësoj taksën, e cila ka qenë kërkesa Amerikanve për një kohë gjatë me rase, Serbia nuk i përmbush kërkesat në cilat ne kishim ankes, Kosova, në përgjithësi, atëherë do të vendoset reciprocitetin. Nuk kanë qenë ato të saksura se do të heqet kjo e do të vendoset kjo me njerë. Janor 33.286 vota. A besoni që LDK do të ketë rezultat më të mirë në zgjedhjet e 2021-s më mirë se sa në 2019-ën? Po apo jo? A do ketë rezultat më të mirë kësa here, apo do të ketë rezultat më të keqë se sa në 2019-ën? A do të ketë rezultat më të mirë se sa në 2019-ën? Po, jo, nuk ka mendim. Janë këto tri opcione në të cilën unë e prez votën tuaj edhe për pjesën e mbetur. Deri në ora 22:20 sondazhi do të vazhdoj të mbetet i hapur këtu në emisionin Debat Plus ku e kam tëftuar. A të shkruaj rezultatet? I dim përqindjet, apo? 33.286 vota. Unë e prez rezultatin në fund edhe pse këtë po e parashikon Mirena. Se kam në telefonin në mbetet. Nëse ka përfundu kjo tema e reciprocitetit, kisha do është një okthy në çështjet aktuale që lidhen me zgjedhjen, lidhen me koalicionet, lidhen po ashtu me Vjosa Osmanin, me shkuarjen e saj në vetëvendosje tjera. Ma herët e përmendëm këtu që shkaktari kryesor edhe ai thesi boksit për gjithçka që ka ndodhur në raport me vetëvendosjen edhe prishjen e qeverisë jeni ju. Ka pas edhe asi kritika përfshirë nga zonja Vjosa Osmanit që ju ka quajtë një farforme anti-LDK dhe punoni kundër interesave të LDK-s. Një lloj gjuhe të ngjashme e përdoret edhe ju sonte duke thënë që zoti Kurti së bashku me shoqen e saj, tu i referu Vjosa Osmanit, kanë punu kundër jush. Në fakt, kush ka punu kundër LDK-s në këtë kohë? Po flasim, a jeni juaj apo Vjosa Osmani? Qa ka ndodhë konkretisht në gjithë këtë mardhonje të juaj politike që me akuzu njëni tjetërin që punojnë kunder interesave të LDK-s? Po të shumë besoj që është e qartë se kush ka punu kunder interesave të LDK-s edhe kush i ka mbrojt interesat e LDK-s. Po të isha unaj që kam punu kunder LDK-s, unë nuk do t'isha sot kandidati LDK-s. Do t'isha sikur se ajo ndoshta në një list tjetër. Po unë është e sakt që i kam mbrojt interesat e LDK-s, i kam mbrojt fort, edhe do t'i mbroj në vazhdimësi, sepse unë tjetër parti, tjetër opcion nuk kam. Dhe më thonë, unë prej themelimit të LDK-s jam në LDK, do të vazhdoj të punoj për LDK-n, edhe pse puna e madhe që e kom bo për LDK-n ka shumë më kushtu edhe me jetë, sepse unë është e ditur që kam hongër edhe pluma për LDK-n, edhe nuk jam nalë asë një ditë. Dhe me thonë, ditën e nesër me unë kam dalë edhe kom bo aktivitet. Kur po thoni kam hongër pluma për LDK-n, a mund është për na folë pak, sepse ka njerës këto mosh ma tre, që nuk e din, se që ka ndohë në fakt, edhe kur po thu, kom hongër pluma për LDK-n, pse jeni sigur që keni hongër pluma për LDK-n?